Por duhet edhe besimi, unë s'mund vike, unë s'mund si po të baj unë ty aleat ose ortak, me më thanë ti një plan, ti po erdhe te unë, ti do me më përdor mu, ke interes ti te unë, jo unë të ti. Po ku e kuptove këtë lojë, duhet me qenë e qartë me veten tane. Unë jam e qartë me veten time, o Gert, unë jam shumë e qartë me veten time. Deshti me përdor situatën e krevatit, na kanë gjutë djetë të folun e ti, e tha mu tha, ke shku, tha, tup të vitu, ba plane me Gertin për Mateon. Kupton ti? Kjo bish, kjo bish Kosove. Duhet me majtë në përgjegjësi tani. Ta, këta, këta janë falso nga mjesi deri në darkë, më. Falso nga mjesi deri në darkë. Ja pra Fake. Miri më i kam lellë ta? Po. I përdor si budalla. Skema. Ai doli nga shina taj budalla, a kupton ai erdhi në rregull, tra la la Po. me mirë me ton, edhe u kap vetëm një se i tha mos e lësho. Kujtojnë, kujtojnë këto këta. I kishte thënë e mirë dje me Angelon, Mateo e kanë dëmtu Juelen, po s'kan shans të me më dëmtu mu. Ai me gjithë s'kan shans. Greta tu ta thënë troç, thotë urër ti këtë lojë kam. Ndaç do, ndaç mos. Je lirë. Në këtë rast kemi të njëjtin. Jo më në rasti, rasti është, rasti është që ju po merrni me një idiot me master. Ky është rasti kryesor. E kupton? Dhe arrin e flet me mirin ti për këtë rast. Kur mos e prit. Për momentin dikon Nëse ti pretendon, nëse ti pretendon, Kthejum te miri prap mas dy jave. Po një fokusohu që du. Ai ka marru për mua, ai nuk është shtëpi më valla. Ai është për mua. Mali, Mali, Mali është ai që unë deri tash se kam ofendu, ku je? Ke ofendu në Jo, qoftë. nuk dini, jo, nuk dini. E kam dëgju. Jo, nuk Jo, dini. nuk leverdis Kjo mali. është shtyra. Më leverdis kauza. Më leverdis kaula. Apo mi gjon, apo mi gjon. Delina, Apo mi gjon. Apo mi gjon, apo mi gjon. Mali, O, po mi gjon, o ju e. Qa thash? Qa thash? Ma thuj prap. E pra, e she pra, atëherë do me bo debat. Dëgjoj tjetrin. Jo, s'do me bo debat. Jo, mos jo me temë, jo. Po jo më debat bisedë Jo, pra. do bëjmë debat Po bisedë. me ty. Bëj unë. Prit, prit. Po do bëjmë bisedë Unë pra. s'kam me bo debat, Mia, po bëjmë bisedë. Mali, A ka ashtu tregu mundësi? veten Një sekond. A ka mundësi bëjmë bisedë pra? S'do debat. Jo, është helm, ti je helm Qa trup. ke more tani? E kuptove? E, a je terezi? Problemi ti je. Unë nuk po mbroj malin. Jo, ti jo. Unë mbroj kauzën që po mbrohet Unë këtu. me ty, o mjeri, fare. Kur ta, kur ta them një gjë, si nuk më Po pëlqen qa po të ti më ta përmend malin? Po mali Po. e përmend sepse mali deri dje të ka ra fuqia. Po, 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 E nuk më çfarë ka si e prek, ka? nuk më ka prek askund tek morali, tek familja, tek goca. Qa po thua, më Po mirë, iku qa po e mbyllëm, po thua, më po e kemi mirë? mbyll atë. Po qa po Po thua, është më mbyll mirë? pra. A, ka ndryshuar Po ide, po është mbyll tani- tani ajo jemi pjesë. hipokrit. Ora është mbyll ajo pjesë. Kemi problem më të madh. Fokuso ti, ti je përfituesi O, jo, situatës. Ela, ku e problemi kryesor? O Juela ishte duke O, folur me mua. kërkasi, jo, Apo më Juela. kërkon llogari me malin, apo ma kërkon mua apo kujt? Qoftë ja kërkon malit, shko te mali. Ti je- ti je në Edhe rregull, një herë. ai të ka sulmu. Edhe shumë mirë, shumë mirë.